Ka njerë, kam përshtypjen se të gjitha ta, duke përfshi edhe ty, sidomos ty, të cilët nuk e kene rëzuar këtë njeri me dorën, me shkronjat e juje, edhe të mija, natyrshëm, ka i kemi kriju një farë gjelozije se kësi ky njeri i cili në një moment duke i pashpirt, e fitoj betejën ndaj gjithë neve që do të kemi munduar që këtë njeri ta heqim që nga viti 2013. Dhe kjo logjika. Baton, jo, me shkronjat e tua dhe të mia, po nuk heqet njeriu. E kemi hequr në 2013. Po, shqiptarët kanë votuar. Por kanë votuar gjithashtu për ta hequr nga pushteti dhe për ta mbajtur në opozit. Nuk ka bir nëne ose bir kurve, si që thot ai miku jot, që një njeri të votuar ta thot të zgjohet në mëngjes dhe thot unë këtë se duan list. Është krim demokratik. Po, pse? Krim në sistem demokratik, ky është krim. Pse? Si pse më? Doli njeriu i cili e analizoj situatën. Unë po spekuloj. Që dua unë Argitën dhe Shkëlzenin më shumë se Saliu, këtë analizoj. Po këto janë qesharake. Ku e analizon ti? Pse e merr këtu? Këto janë qesharake. Po ku e ka thënë publikisht këtë? Si, po ore ti i shef raportet e medjave. Mor, i shef, ja, i shef raportet e medjave. Bushat. Ka është zbardhur çfarë jeti, argumentash? Jeti i cili ndërton argumentet akuzuese ndaj meje që më thua unë nuk hyt polemizoj me pjesën që ti i ke pas mbranda informacionin mbranda asaj oazës tënde. Ma këtë disa herë në këtë studio.